do të ndodhë me ekonominë, s'ka do të ndodhë me bizneset, s'ka do të ndodhë me shkollat. Edhe pse po duket po bëjmë pak më të madhe se sa duket, kam hyrë për të informuar me vendet në për aeroplane. Nuk është se ishin gjitha bllokuara siç po thuhet deri në mars. Jo, ka vende sa të ndush në për online. Unë e di para një muaji kam ndru gomat në nga të verës në dimrit edhe tu bisedu me ata punëtorët aty, do me thonë 80% kështu ishin për me shku jashtë. Nëse nuk shkuin 80%, shkuin 50%. Dhe 50%, do me thonë, kja ikje e për një hershme, kome qenë destabilizuse për ekonominë. Po, nuk është problem kjo, problem është qysh kemi mi u qasë na një situatet e tijë. Se i përmendëm shumë tema pra dhe e thatë se varet se a shikon me një sy me dy, si e keni par ju, zoti Raci. Po për shembull, lajmi më i mirë për këtë vit ka qenë përfundimisht marrja e liberalizimit të vizave. Dhe tash është mirë që ne me i shfrytëzu këto mundësi tona që kemi mediale, edhe mi u tregu njerëzve që udhëtimi pa viza nuk nënkupton kontratë pune, nuk nënkupton çaj me një herë si shkon, ka me gjithë një vend punës, ka me marrë 2000 euro rrog, ka me marrë 3000 euro rrog, ka me shku me punu menaxher në bankë ose në stacion trenit ose autolarje. Dhe thjesht liberalizimi i vizave nuk do të thot viz pune. Absolutisht, për me shkuaj me puna e prap duhet me u kthyn në Kosovë, prap duhet me deponu një kontrat punës në cilën do në ambasadë dhe me u pajis me një viz pune e cila po ashtu ka afat dhe nuk garanton që ndryshmëri afatgjatë. Në fund fundit, gjitha shtetet e rajonit që kanë hy në liberalizim vizave i kanë pas këto, po ne kemi pas val të ikjeve edhe para disa viteve, ne me autobus, stacion të autobus o midis Prishtinjët ka një me qindra njerëz dhe qeveria vetë shikon të prej televizionit. Asnjëherë më tepër se sa këto 2-3 vitet e fundit, me viza pune kryesisht. Po tash, me viza pune, që kjo është liria e lëvizjes, liria kapitalit, liria njerëzve, ne po synojmë hynë në Bashkimin Evropian, pasa kur ty në Bashkimin Evropian, mo kjo nuk vreje. Ti këthemi të arriturave. Nëse flasim në aspektin e dialogut, pa dyshim se nxjerrja e njohjes de facto nga plani franko-gjerman është një arritje shumë rëndësishme për Kosovën, sepse tashmë edhe vetë shefat e shteteve kryesore të Bashkimit Evropian e thonë, jo vetëm MZ, po edhe me shkrim, edhe me dialog, që Serbia e ka obligim njohjen de facto. Madje, në samitin e fundit të Bashkimit Evropian, i është vendosë kusht zbatimi planit franko-gjerman për të ecë Serbia në... Kjo është arritur shumë e madhe. Dhe kjo pare se si shijet, se tash nëse është arritje është njohja de facto, a këto shumica këtyre shtete vetëm në ka njohur dhe kanë kërkuar që dhe Serbia të në njohë. Nëse lejohet me përfundu pjesën e parë, pasaj mune me hynë debat. E tjetra, integrimi i veriut, po ashtu është... E kanë fut në program, kanë kërku, ka pas një propozim, po me thonë ashtu kjo është e pavërtetë, me thonë të...